أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا Falënderimet i takojnë Allahut fuqiplot, atë falenderojmë. Dërgojmë salavatet mbi profetin ton Muhammedin, familjen e tij, mbi gjithë ata që e pasuan dhe pasojnë deri ditën e Kiametit. Lutim Allahun subhanahu wa taala që të na bëjë ne prej atyre të cilët pasojnë rrugën e tij me sinqeritet dhe në mënyrën më të mirë, duke na futur Allahu subhanahu wa taala në mëshirën e tij, në faljen e tij dhe duke shpresuar që të jemi të shpëtuar në këtë botë dhe në botën tjetër. Vëllezër musliman, me lejen e Allahut, nga sot do të fillojmë inshallah një seri mësimesh të cilat kanë të bëjnë me një temë të rëndësishme për çdo njeri nga ne. E kam zgjedhur këtë temë për shkak të rëndësishme që ajo ka. Do të qëndrojmë inshallah me lejen e Allahut për aq sa Allahu na ka dhënë dije dhe për aq sa do të kemi mundësi prej kohës të qëndrojmë me një libër madhështor, edhe pse është i vogël në madhësi. Ai është libri Mburoja e Muslimanit. Pse kemi zgjedhur këtë temë ose pse kam zgjedhur këtë libër për të trajtuar bashkë me ju? Feja islame, si që dim të gjithë, është endërtuar me shumë llojshmëri adhurimesh. Por nëse do t'i analizonin, do t'i menin këto adhurimet dhe do t'i analizonin, do shikonim se ato janë të kufizuara. Të kufizuara në kohë, të kufizuara në vend dhe të kufizuar në gjendje. Për shembull, nëse marrim namazin, namazi ka kohën e vetë të caktuar se kur falet ai. Ka mënyrën e vetë se si bëhet ai. Ka vendin e vetë se si bëhet ai. Po kështu haxhi, agjërimi dhe të gjitha adhurimet përveç një adhurimi, i cili nuk ka kufizim as në kohë, as në vend dhe as në gjendje. Është një adhurim i cili e shoqëron njeriu, e shoqëron besimtarin, muslimanin, në çdo kohë, në çdo vend, në çdo gjendje. Që kur ngrihemi nga gjumi, gjatë gjithë ditës dhe deri kur shkojmë me fjet. Ai është bashkë me ne. Dhe ky është dhikri të përmendurit e Allahut të lartësuar. Si që përmend një prej djetarëve të njohër të fesë islame, Ibn Qayyim Jauzi, ky lloj adhurimi të ndjek gjatë gjithë jetës tënde në dynja, por jo vetëm kaq. Është adhurim i cili vazhdon me ty edhe në ahiret. Dhe si shton djetarët islam, Allahu subhanahu wa ta'ala në ahiret do t'ja mundsoj besimtarve kur të futen ata në xhenet, pra, si thot profeti alayhi salatu wasalam në një hadith, kur do të ndahet gjithçka, banorët e xhenetit do futen në xhenet dhe banorët e zjarrit do të futen në zjarr, atëherë Allahu subhanahu wa ta'ala do t'ja mundsoj besimtarve që do të futen në xhenet dhikrin, përmendjen e Allahut. Dhe do t'ja bëj atë diçka të ngjizur në trupin e tyre, ashtu siç engjujt janë tani, janë krijesa të cilët Allahu subhanahu wa ta'ala i ka krijuar për të adhuruar atë, dhe ata e adhurojnë Allahu subhanahu wa ta'ala pa u lodhur, si që dim, ka prej atyre cilët e adhurojnë në kem, në ruku, në sejde, në format të ndryshme të adhurimit, kështu Allahu subhanahu wa ta'ala do t'i kthej besimtarët në këtë gjendje. Kjo, kur ndodh, kur ti jetë ndarë gjithë shka, banorët e gjenetit do të yjnë gjenet dhe banorët e zjarit do të yjnë në zjarë. Kjo të regon mirësin e madhe
të këtij lloji adhurimi. Prandaj edhe unë e kam parë të arsyeshme që të zgjidhja si temë për trajtimin e mësimeve për ditën e shtunë të qëndronim me këtë libër të vogël për nga madhësia, por të madh për nga vlera e tij. Mbroja e muslimanit është një libër i begat që përmbledh në të lutje dhe përmendje të Allahut për të cilat çdo musliman ka nevojë gjatë ditës së tij, nga mëngjesi deri në darkë. Ditën edhe natën. Në çfarëdo lloj gjendje të tij, kur ai është i shëndosh edhe kur është i smur. Edhe gjatë vdekjes. Pra aty përmenden gjithçka që ka lidhje me jetën e besimtarit. Çdo gjë është e përmendur, edhe pse është një libër i vogël. Por rëndësia e tij është shumë, shumë e madhe. Dhe është prej librave më të populluar në gjithë botën. Dhe për këtë arsye i është bërë atit një shërbim i madh, duke e përkthyer në shumë gjuhë, sa mund të kenë arritur ato deri në 40 gjuhë. Dhe janë bërë atit botime nga më të ndryshme, qofshin to në arabisht apo dhe në gjuhë të tjera, në formate të ndryshme. E gjithashtu janë bërë atit shërbime duke e shpjeguar prej dietarëve, qoftë ajo vizive, qoftë e shkruajtur, dhe ja kanë bërë shërbimin këtij libri sepse është një libër që e meriton. Autori i këtij libri është Said ibn Ali ibn Wahd al-Kahtani, një prej dietarëve të njohur bashkohor, zoti e ruajt, i cili është autor i shumë e shumë librave që mund të arrijnë më shumë se 100 libra. Është autor i shumë fetuave, i shumë ligjëratave, pra është prej atyre dietarëve bashkohor aktiv në thirrjen që bën ai në fen e Allahut. Allahu e shpërblet me të mira. Vëllezër të nderuar, përmendja e Allahut është prej adhurimeve më madhështore dhe më me dobi me të cilat muslimani afrohet tek Allahu i lartësuar. Këtë gjë e argumenton shumë qartë ajeti kuranor ku thuhet: "Ule dhikrullahi ekber, wallahu ya'lamu ma tasna'un." Dhe vërtet që përmendja e Allahut është më e madhe. Allahu di gjithçka që ju bëni. Sahabiu i nderuar Selman al-Farisi radiallahu anhu, Allahu qoftë i kënaqur me të, është pyetur: "Cili është adhurimi më i mirë dhe më madhështor?" Ai është përgjigjur duke thënë: "A nuk po e lexoni Kur'anin? A nuk po e lexoni ju ajetin kuranor që thot Allahu i lartësuar, wala dhikrullahi ekber? A doni përgjigje tjetër përveç kësajt?" Kjo është përgjigja. Dhikri Allahut është adhurimi më madhështor. Dhikri, përmendja Allahut, ka vlera dhe mirësi të shumta, ashtu si çka dhe dobi dhe përfitime të shumta. Nuk do mundeshim që t'i përmendim të gjithë, pasi ato janë shumë dhe ne do mundohemi të qëndrojmë dhe të shpjegojmë disa prej këtyre vlerave dhe mirësive, si dhe dobit dhe përfitimet që kemi prej ti. Kështu vepron edhe autori i librit. Ai, para se të yjë tek përmendja e dhikrit për çdo kategori, bën një yrje të shkurtër, në të cilën përmend disa ajete kuranore dhe disa hadithet profetit alayhi salatu wasalam, në të cilat tregohet vlera dhe mirësia që ka përmendja e Allahut. Dhe ne sot me lejen e Allahut do qëndrojmë me disa prej këtyre ajeteve dhe haditheve sa të na mjaftoj koha, dhe nëse ngjelet diçka do ta trajtojmë në mësimin e ardhshëm me lejen e Allahut, dhe kështu do vazhdojnë me radhë derisa të hyjmë në brendësi të librit, duke i marrë ato lutjet dhe përmendjet sipas kategorive dhe duke u munduar me lejen e Allahut që të mësojmë prej tyre dhe t'i praktikojmë ato në jetën tonë. Prandaj edhe unë e zgjodha këtë libër në mënyrë që ky të jetë një mësim teorik dhe praktik. Të jetë një mësim që ne ta dëgjojmë këtu bashkë me njëri tjetrin, ama edhe kur të dalim prej këtij mësimi,
ta praktikojmë ata në jetën tonë, sepse ato janë lutje dhe dua që janë të lidhura me jetën tonë. Dhe mos të ngelin ato mësimet dhe ligjëratat thjesht në atë që e dëgjova ligjëratën, mbajta mend diçka edhe thjesht si dije, jo si teori dhe si praktik. Fillon autori dhe përmend ajetin e parë në surën Bekare, ajeti 152, ku thot Allahu i lartësuar: "Fadhkuruni adhkurkum ushkuruli wa la takfurun." Më përkujtoni mua, unë ju përkujtoj juve. Më falenderoni dhe mos më mohoni. Do qëndrojmë pak me këtë ajet kuranor duke përmendur kuptimin e ti dhe çka nxjerrim prej këtij ajeti. Allahu i lartësuar ka urdhëruar, na ka urdhëruar neve besimtarët për ta kujtuar atë, për ta përmendur atë. Dhe ka premtuar se do ta shpërblej atë i cili e përkujton dhe e përmend me një shpërblim të madh. Kush e përmend Allahun, Allahu do ta përmendë atë. Kush e përkujton Allahun dhe e përmend atë me bindje dhe adhurime, Allahu do ta përmend atë. Do ta përkujtoj dhe do ta përmend me mëshirë dhe falje. Kush e përmend Allahun në bollëk dhe në mirësi, Allahu do ta përmendi në vështirësi dhe fatkeqësi. Pra Allahu do të jetë afër ti atëherë kur ai ta ketë më të nevojshme. Po kur ndodh kjo? Kur ai e ka përkujtuar Allahun subhanahu wa taala, e ka mbajtur fenë Allahu subhanahu wa taala, atëherë kur ai ka qenë në bollëk, kur ka pasur pasuri, kur ka qenë i shëndosh, kur ka qenë në të mira dhe në begati, kështu Allahu do t'ja ruaj këtë begati dhe këtë mirësi duke ja shpërblyer atij dhe duke e kujtuar atë kur ai të jetë në vështirësi. Këtë gjë na argumenton edhe një hadith që transmetohet nga profeti alayhi salatu wasalam, të cilin do ta përmendim në mësimin e ardhshëm, ku profeti alayhi salatu wasalam na tregon në një hadith kutsi, hadith i shenjt, i cili është fjala e Allahut nëpërmjet gojës së profetit alayhi salatu wasalam, ku Allahu i lartësuar thot: "Kush në një pjesë të hadithit, se hadithi është i gjatë, kush më përkujton, kush më përmend mua në veten e tij, unë do ta përkujtoj në veten time. Dhe kush më përkujton, kush më përmend mua në një grup, unë do ta përmend atë në një grup më të mirë se ky." Me këtë hadith do qëndrojmë inshallah më vonë. Dhikri, përmendja e Allahut, është kreu, është maja, është më i lartë i lloj i falënderimit. Prandaj dhe Allahu subhanahu wa taala i ka përmendur të dy, edhe dhikrin, edhe shukrin. Dhikri dhe shukri, pra dhikri dhe përmendja e Allahut dhe falënderimi i tij janë të lidhur ngushtë me njëri tjetrin. Ata bëhen me zemër, me gojë dhe me gjymtyr. Prandaj dhe Allahu e ka përmendur: "Fadhkuruni adhkurkum wa shkuruli." Pra, e para është më përmendni, e dyta është më falenderoni. Dhe e mbaron ajetin duke thënë dhe mos më mohoni, që do të thotë mos mohoni mirësinë të shumta që Allahu ju ka dhënë juve. Si dhe mos mohoni duke mos ju bindur Allahut. Pra nëse ju nuk i bindeni Allahut, vetëse po mohoni. Tregohet se Musa alayhis salam ka thënë: "O Allah, o Zoti im, si të falenderoj unë ty?" E ka pyetur Allahun: "Si të falenderoj? Si ta bëj atë shukrin?" Allahu i ka thënë: "Të më përmendësh dhe mos të më harosh. Nëse më përmend, më ke falenderuar. Dhe nëse më haron, më ke mohuar." Kjo kishte bënte me ajetin e parë, të cilin autori e përmend në librin e tij. Ajeti dytë cilin autori e përmend është ajeti 41 në surën Ahzab, ku Allah i lartësuar thot: "Ja ejjuhalladhina amanu dhkurullaha dhikran kathira." O ju që keni besuar,
Përkujtojeni Allahun sa më shumë dhe sa më shpesh. Allahu subhanahu wa ta'ala i drejtohet besimtarve duke i thënë, o ju që keni besuar. Me çfarë? Me një çështje të rëndësishme. Përkujtojeni Allahun sa më shumë dhe sa më shpesh. Po të shikojmë dhe të hulumtojmë në ajetet kuranore në të cilat përmendet fjala dhikr, përmendje e Allahut, do të shikojmë në shumicën e rasteve, për mos të thënë në të gjithë ato ajete, fjala dhikr është përmendur me fjalën kethir, fjalën shumë. Kjo ndodh nga që kërkesa që Allahu i bën besimtarve që ta përmendin sa më shumë, siç e ka përmendur dietar të shiratit islam, thon zemra e njeriu padyshim që është mbushur me gjunaje, me gabime, me neglizhencë ndaj adhurimit të Allahut dhe ndaj përmendjes së tij, me vepra të këqija, padyshim që kjo zemër ka nevojë për të pastruar. Dhe mënyra e vetme për ta pastruar atë zemër është përmendja e Allahut. Dhe kjo përmendje kur është e shumt, atëherë bëhet një pastrim total i zemrës. Dhe dietarët e kanë përngjasuar zemrën e njeriu të mbushur plot me gjunaje, plot me gabime, plot me vepra të këqija, si puna e një gote të mbushur me një leng të zi. Dhe lengu i zi në këtë rast janë gjunahet në zemrën e robit. Dhe thot, si ta pastrojmë këtë lengun e zi nga kjo gotë? Thon, duke marrë një en tjetër me ujë të pastër, duke e edhur dal nga dal dhe parë në dëprerje të gota me atë lengun e zi, çfarë do ndodhi? A i ujë i pastër do të ashtyrë atë lengun e zi desa të nxjerrë jashtë gote dhe do të arrijë deri në atë qast, deri në atë moment sa gota të jetë e mbushur plot me ujin e pastër. Kështu ndodh edhe me zemrën e njeriut, me zemrën e besimtarit, siç thon dietarët në krahasimin që bëjnë. Dhikri i Allahut, përmendja e Allahut e si puna ti ujit të pastër që hidhet në gotë. Në qoftë se ai do futet në zemrat e robit pak nga pak dhe në vazhdimsi, do vi një qast që zemra e njeriu do t'jetë krejt e pasër nga gjunahet dhe nga veprat e këqija. Në një ajet tjetër kuranor, Allahu i lartësuar thot, përmendeni Allahun shumë në mënyrë që të shpëtoni. Pra, nëse duam të shpëtojmë, i vetmi shpëtim është tek përmendja Allahut të lartësuar. Dhe përmendja Allahu duhet bëhet me zemër, me gojë, në çdo situatë dhe në çdo gjendje. Ajeti tjetër të cilin e përmend autori në librin e tij është ajeti 35 në surën Ahzab. Thot Allahu i lartësuar, mbasi përmend para saj diçka tjetër, thot: "Wadh-dhakirin Allaha katiran wadh-dhakirat a'adallahu lahum maghfiratan wa ajran 'azima." Ata që e përmendin Allahun shumë dhe ato që e përmendin Allahun shumë, për ta Allahu ka përgatitur falje dhe shpërblim të madh. Ky është një ajet që gratë e profetit alayhis salam dhe gratë e muslimanëve janë ankuar profetit se në Kur'an gjithmonë përmenden burrat, po gratë ku janë? Atëherë Allahu subhanahu wa taala ka zbritur këtë ajet dhe në këtë ajet janë përmendur 10 kategori njerëzish ose 10 kategori prej besimtarve, prej muslimanëve, qofshin ta bura apo gra. Cilët janë ata? Kategoria e parë janë muslimanët dhe muslimanet. Kategoria e dytë janë besimtarët dhe besimtaret. Kategoria e tretë janë adhuruesit, të bindurit ndaj Allahut dhe adhuruset. Të katrit janë të sinqertët dhe të sinqertat. Të pesët janë durimtarët dhe durimtaret. Të gjashtët janë të përulurit ndaj Allahut dhe të përulurit ndaj Allahut. Të shtatët janë bamirësit, ata që ka japin sadak, dhe bamirësit, dhe ato që ka japin nga pasuria tyre. Të tetët janë agjëruesit dhe agjërueset. Të nëntët janë ata dhe ato që ruajnë nderin e tyre. Dhe në fund të dhjetët janë ata që e përmendin Allahun shumë. Dietarët e tefsirit tonë, pse ky ajet është mbyllur me këtë kategoritë të muslimanve?
Cile është ajo zgjuarësia dhe menquria? Çfa ka dash Allahu subhanahu teala të përmendi, ose cilë ka qenë, është ai sekreti që kategoria e fundit që është përmendur, me cilën është mbyllur ajeti, janë ata të cilët e përmendin Allahun shumë dhe ato cilat e përmendin Allahun shumë. Një prej dietarëve të tefsirit, Emin Shëmkiti, Zoti e Mëshiroft, në tefsirin e tij ka përmendur dhe ka thënë: "Është mbyllur ky ajet me përmendjen e dhikrit, sepse çështjet janë sipas përfundimit të tyre." Çdo çështje e merr mirësinë e saj sipas mbylljes saj, edhe jeta e njerëzit. Si ta mbyllësh ti jetën, ashtu do të jetë mirësia jote apo e kundërta e saj. Nëse një person e mbyll jetën me fjalën la ilaha illallah apo me një adhurim prej adhurimeve të Allahut, ai padyshim që botën tjetër e ka të siguruar rrugën e drejtë dhe të pastër. Dhe nëse ndodhet e kundërta, nëse dikush e mbyll këtë jetë me një mbyllje të keqe, atëherë Zoti na ruaj, shpresohet që Allahu ta fusi në mëshirën e tij, por është edhe rreziku i madh që ai të ketë bërë një përfundim të keq dhe përfundimi i tij në botën tjetër prapë të jetë i tillë. Zoti na ruaj prej këtij përfundimi. Dhe Allahu na mundsoft një përmbyllje, një mbyllje në këtë botë me fjalën la ilaha illallah apo me një adhurim prej adhurimeve të tij, dhe kjo për Allahun është shumë e lehtë. Po të shikojmë në adhurimet që ne kemi. Kështu ka ndodhur. Ditët më të mira të Ramazanit kush janë? Janë 10 ditë që i fundit, gjithmonë ajo e fundit. Ditët më të mira të vitit kush janë? Prapë 10 ditë që në muajin e fundit, në Dhul Hijje, në të cilin është edhe haxhi. Gjithashtu, pjesa më e mirë e natës, kush është? Është 1/3 e fundit e natës. Pra, çdo gjë e fundit, ajo është çka i përmbyll veprat. Prandaj, edhe në këtë ajet, Allahu subhanahu wa taala ka dashur që ta përmendi ata të cilët e përmendin Allahun shumë dhe ato të cilat e përmendin Allahun shumë për të mbyllur atë kategoritë. Dhe kjo për një qëllim tjetër, se të gjitha kategoritë nga e para deri tek e nënta nuk mund të kuptohen pa kategorinë e 10. Askush nuk mund të futet në njërën prej këtyre kategorive nëse ai nuk është i kategorisë së 10. Pra nëse dikush nuk e përmend Allahun shumë, ai nuk mund të futet tek besimtarët. Ai nuk mund të futet tek agjërusit. Ai nuk mund të futet tek durimtarët. Pra, të gjitha ato kategoritë kanë lidhje të ngushtë me përmendjen e Allahut shumë. Prandaj edhe ka ardhur e tillë. Dhe shpërblimi i këtyre kategorive është shumë i madh. Thot Allahu subhanahu teala, shpërblimi i tyre do të jetë i madh, dhe kjo duke e futur Allahu subhanahu teala në mëshirën e tij, ose në atë çka Allahu ka përgatitur për ta. Gjë që vetëm Allahu subhanahu wa taala e di. Dhe nuk ka për shpërblimin e Allahut një etalon matës, një njësi matëse, të themi kaq kilogram, apo kaq metra, apo kaq kilometra. Nuk ka. Është një njësi matëse që vetëm Allahu subhanahu wa taala e di se sa është ajo mirësi. Dhe padyshim që Allahu i shumë fishon mirësit dhe shpërblimet për ata që ai do. Fjala adhim në fund të ajetit është shumë kuptim plot. Tregon mëshirën, respektin dhe vlerësimin që Allahu ka bërë këtyre kategorive. Një prej dietarëve të tefsirit thotë: "Nëse Allahu e madhëron diçka, dije se ajo është më madhështoria se çdo gjë." Pra nëse Allahu thotë kjo është e madhëruar, ajo është më madhështoria se gjithçka. Dhe në këtë rast to 10 kategori, Allahu i ka madhëruar ato, edhe shpërblimi është madhështor për to. Dhe pa dyshim prej tyre, më madhështori është dhikri i Allahut, sepse, si që tham, ajo ka lidhje me të gjitha ato kategorit që ishin para saj. Gjithashtu, një argument i fort që tregon se dhikri, përmendja Allahut, është prej adhurimeve të pandashme me njeriun.
Dhe që nuk ka kufizim në kohë, në vend, apo në gjendje, është ajeti kuranor në surën Araf, ajeti 205, ku Allahu i lartësuar thot, ti përmende Zotin tënd në vete, në heshtje, me respekt e me frikë, përmende me zemë mesatar, në mëngjes e në mbrëmje, dhe mos u bej prej atyre që nuk kanë kujdes, prej atyre cilët neglizhojnë përmendjen e Allahut, prej atyre cilët e harojnë krejt përmendjen e Allahut. Këto ishin disa prej ajeteve kuranore të cilat flisin për vlerën dhe mirësin që ka përmendja e Allahut. Pas këtyre ajeteve kuranore, autori ka përmendur disa hadithe, të cilat edhe ato flasin për mirësit e përmendjes së Allahut. Hadithi i parë, të cilin e përmend autori, është hadithi në cilin e transmeton Imam Bukhariu dhe Imam Muslimi, prej Ebu Musa al-Ash'arit radiallahu anhu, se profeti a.s. ka thënë, shembulli i ati që e përkujton Allahun dhe ati që nuk e përkujton, është si shembulli i të gjallit dhe të vdekurit. I ka përngjasuar profeti a.s. ate i cili e përkujton Allahun si i gjallë, dhe ate të cili nuk e përkujton Allahun si i vdekur. Dhe pse ndodh kjo? Sepse gjallëria e vërtet, të qenit i gjallë, i vërtet, nuk është se je me trup, ha, pi, ecën, lëviz, jo, nuk është kjo. Gjallëria e vërtet, të qenit gjallë, është kur ke gjallërinë e zemrës, kur zemra jote është e gjallë, kur zemra jote e përmend Allahun sa më shpesh, ajo do të rije gjallë dhe kështu do të vazhdoj. Por nëse ndodhë e kundërta, nëse personi nuk e përmend Allahun subhanahu wa ta'ala, zemra e ti do të vdesi. Dhe kur vdes zemra e ti, atëherë trupi është një kufom që ecën në rrugë. Dhe sa e sa mund të shikosh prej njerëzve, të cilët i shikon të gjallë me trupa, ama zemrat e tyre ka vdekur. Ka vdekur sepse janë largë për kujtimit të Allahut, janë largë adhurimit të Allahut, janë largë detyrave dhe obligacioneve që Allahu ka caktuar, dhe janë afër kundërshtimit të Allahut, janë afër veprimit të harame dhe veprave të këshia. Dhe sa të tjerë i shikon që mund të jenë të likësht, mund të jenë të sumur, ama zemra e tyre kur nuk resht së pushuari, por ajo gjithmonë është në punë, në përmendjen e Allahut lartësuar. Dhe këtë gjë argumenton dhe një hadith për i profetit alayhis salatu wassalam, kur na tregon dhe na thot, në trup është një cop mishi. Nëse rregullohet ajo cop mishi, i gjithë trupi rregullohet. Dhe nëse ajo cop mishi prishet, i gjithë trupi prishet. Dhe ajo është zemra. Nëse në një hadith tjetër profeti alayhis salatu wassalam thot, kur personi vepron një të keqe, një haram, në zemrën e ti bëhet një pikë e zezë, dhe nuk vazhdon ky person të veproj vepra të këqija, harame, deri sa këto pikat e zeza të shtohen, deri sa të ambulojnë krejt zemrën. Dhe ky është komentimi i ajetit kuranon, ku thuhet kella bel ran, ai ran është ajo mbulesa që e mbulon krejt zemrën, dhe zemra bëhet e zezë, dhe nuk ka më ai sy të shikoj mirësit që Allahu i ka dhënë ati. Nuk ka më sy edhe vesh ai të kuptoj lumturinë e vërtet, të kuptoj adhurimin e Allahut lartësuar, por e shikon atë më të ulët se kafsha, si që ka përmendur Allahu subhanahu wa taala, që afilat janë më të ulur se kafsha, si kafshët apo dhe më të ulur se baktia. Zoti na rojt prej tyre. Dhe padyshim që një zemër e shëndosh bëhet e shëndosh kur ajo përmend Allahun sa më shpesh. Prandaj vëllezër musliman, duhet kemi parasysh që zemra jonë të jetë gjithmonë e lidhur me përkujtimin e Allahut lartësuar.
zemra jonë të jetë e lidhur gjithmonë me adhurimin e Allahut, në mënyrë që ne ta mbajmë atë të gjallë. Ashtu si ajo bima që kërkon ushqimin e saj, ashtu si trupi jonë ana materiale kërkon ushqimin e saj, ashtu edhe zemra kërkon ushqimin e saj. Dhe thonë dietarët, trupi i njeriu është i përbër nga tre komponentë. Nga komponenti material, i cili është trupi, i përbër nga zemra edhe nga shpirti. Komponenti i parë, domethënë ana materiale, ajo ka nevojë për ushqimin, për pijen, për ngrënien, për gjumin, pra për atë çka i përket materiales. Ndërsa zemra ka nevojë për adhurimin e Allahut. Dhe shpirti apo mendja ka nevojë për dijen. Dhe prandaj ne duhet të kujdesemi që t'i japim çdo njerëz prej tyre hakun e saj. T'i japim trupit hakun që i takon, ta ushqejmë atë, të përkujdesemi për të. Po kështu, t'i japim hakun zemrës në mënyrë që ta kemi atë zemër sa më të shëndosh dhe më të mirë. Sepse është ajo shkaku që në ditën e kiametit, atë ditë kur nuk bën dobi as fëmia, as pasuria, por kush vetëm ata të cilët do të vinë tek Allahu me zemrën e pastër, me zemrën e shëndosh. Nëse ne e ushqim këtë zemër me ushqimin e saj, me përmendjen e Allahut, me adhurimin e Allahut, me veprimin dhe berin e veprave të mira, atëherë do të jemi prej atyre, dhe lusim Allahun subhanahu wa taala të jemi prej atyre të cilët do të takojnë Allahun me zemrën e pastër. Dhe e treta, ushqimi i shpirtit dhe i mendjes, i cili është dija. Lusim Allahun subhanahu wa taala që të na japi neve dijen e dobishme dhe të na bëj dobi me atë çka ne marrim. Lusim Allahun subhanahu wa taala që na bëj neve prej atyre të cilët janë të gjallë me trup edhe me zemra, na bëj prej atyre të cilët e përmendin Allahun sa më shpesh dhe e falenderojnë atë sa më shumë. Lusim Allahun subhanahu wa taala që të na japi sinqeritet, të na mëshiroj neve, të na fal gjunahet, të na mundsoj që të jemi gjithmonë të lidhur me të. Lusim Allahun subhanahu wa taala që të na fali ne prindrit tan, gjithë besimtarët dhe besimtarët kudo qofshin ata. Subhanak Allahumma hamdik ashhadu an la ilaha illa ant astaghfiruka wa atubu ilaik. Mjaftohemi me kaq për sot, duke ju lënë inshallah me lejen e Allahut takim në mësimin e ardhshëm, duke vazhduar prapë inshallah me disa prej haditheve të cilat i ka përmendur autori në librin e tij dhe që flasin për mirësinë e dhikrit, dhe duke vazhduar motej inshallah me temat e tjera. Lusim Allahun subhanahu wa taala që ne të na lehtësojë neve, na bëj prej atyre të cilët dëgjojnë fjalën e drejtë dhe e praktikojnë dhe zbatojnë atë. Allah është lëbërës me të mirë. Allah.